Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ja qëfar duhet të dini nëse i lueni flokët në kusht e shtëpije. Para se të njësë duhet të gjesh mjetet e nevojshme që do këthin tualetin në salonin tëndë. Për një muri me kutime boj në supermarkete dhe përvojnë më parshme të dështuar, mund të të ndohesh të alësh këtë pun dhe të shkosh tek një profesionist, por ja që është e mundur që t'ja dalësh edhe vetë në qetësin e tualetit të shtëpis. Disa profesionist kanë të reguar se për një lyërje të bërë si që duhet. Mos bëj as gjët drastike. Shikohu dëzime dhe përcakto nivelin dhe nuancën, që u afrohet më shumë flokëve të tu natural dhe që ndronë mes dy niveleve më të lehtë ose më të erët. Nëse synimi ytë është për të bërë njërën më të thellë dhe këngetë sërë ndërmjet dy njërash, gjithmonë në zgjitha të më të hapurën, është më e thjesht për të ndryshuar. Trajtoje e vetën me nuancën e duhur, veç njërës duhet të zgjedhësh nuancën që e plotëson atë më mirë. Ato që kanë lëkur me nuancë të ftohët, nga ato që digjen në plazh, duhet të zgjedhin nuanca natyrale flokësh që do të thotë jo të kuqe apo të artë, ndërsa lëkurat e ngrohta që zakonisht nxihen në, në diell pa djegje, duhet të shkojnë te ari, mjalti dhe nuancat e gështenjas. Kontrollon nëse ke gjithë mjetet e nevojshme. Parës të të njësështë duhet të gjesh mjetet e nevojshme që do këthejnë tualetin në salonin tëndë. Duhet të kesh peshir që nuk të vjen keq t'i prishësh. Një këmnisht të vjetër, vazelin për të luer pjesën, rethërënjës të flokove që të mos mosëmbete njolla boje, dorashka, orë, furqë për aplikimin e bojës, kapës e flokës dhe tasa. Highlights duhet të bëhe në pjesën e poshtme, në vënd që të bësh fje në të gjithë flokun. Disa sugërojnë të përvosh një pami me shumë ombre dhe t'i bësh fje të hapura në maja. Ekspertë të thonë që për pjeket për të përdoru fletë alumini apo për fje që nisin nga rënja e flokëve, janë një pronces i komplikuar që u duhet lëndë profesionistëve. Ki parasur shëndetin e flokëve Nëse flokët e tu janë të thatë, ose të dëmtuar, mund të athithin bojën më shpejt, duke qënë që zakonisht majat janë të dëmtuara. Ekspertë të sugërojnë të lyër gjithë flokët dhe të lyësht në funda to. Kontrollo dhe pastaj, rikontrolloje nuancën. Nëse nuk je bindur për kutin e bojës që ke marrë në raft të supermarketit, rekomandohet të provoni në një tuf të hol floku, parën se të shkaktosh në një katastrof me flokët. Merë një tuf nga flokët e fshehur dhe luje vetëm atë për të parë se si do të dalë, pas gjdo procesi duhet të kontrolosh në gjyrën në dritë naturale sepse tualetit është më e keqa. Për çaj dhe sundoj, flokët e tu, Për të arritur një lyërjet të plot, duhet që ndarje e flokëve të jetë esenciale. Lyën nga për para, pas duke marrë ndarje të holla. Nëse e kthejnë gjithë kutin e bojës mund të kryohen njolla që duken si shirita në kokë, dhe nëse po lyën në rënjët, aplikojën gjyren vetëm në zonat që duhet. Merë një më të mira flokët pas të lyërjes që të sigurojë që puna jote e vështirë do të shkëlqej. Gjithmonë përdor në fund një shkëlqyes. Flokët e shëndetshëm e reflektojnë më shumë dritën, kështu që të shtosh një maskë hidratuese gjatë dushit do të ishte në të mirën tënde. Gjithashtu duhet të përdor një gjithmonë shampo që kujdesen për flokët e lyer, që nuancare mos të zbet apo të shndërojt në një njërë tjetër. Shampot e purputa janë veçanërishtë të përstachme për flokët që prirën të oksidohen. Në shumë raste, femrat të realizohen gjyrosi në kushtë të shtëpije duke mos të ju drejtuar qëndrave të specializuara për këtë proces. E nëse flokët tuaj nuk ja besoni dot një parukire për shumë arsye, atëherë duhet të tregoni kujdes gjatë realizimit të kësaj pune në shtëpi. Me blerën e bojrave ju mund të arrini pa probleme rezultate profesionale dhe të kursteni kohë dhe para, por kjo nuk do të thotë se kësaj dhe tyre nuk duhet i qasë një seriosdisht. Këto janë nga bimet më të zakonshme që bëjnë femrat kur është fjala për njërosën e flokëve, të cilave duhet u të, të regoni vëmëndje. E përhap një njërën nga bimisht, përveç nëse bëhet fjalë për ngjyrosjen e parë të flokëve, ju nuk mundeni që thjesht vetë ta shpërndani ngjyrën si të dëshironi. Madje edhe aplikimi i një trajshëm i ngjyrës është veprimi i gabuar, sepse në flokët që nuk janë trajtuar me ngjyrë, ngjyra duhet të qëndrojë më gjatë. Së pari aplikojni ngjyrën në pjesën më afër majës së kokës prisni 10 minuta dhe pastaj aplikoni në të gjithë flokët. Nëse gjithmonë i njëros një flokët me të njëjtë të njërë, mund të njëros një edhe vetë më rënjët. Nuanca e gabuar s'jilë rezultate katastrofale. Kjo është veçanërisht e vërtet për vajzat bjonde dhe ato që duan flok të kuqe. Nuk ka rëndësti që teto në pakun e njërës duke të mrekulueshme në nëvrushkut e bukur të flokove të saj të verdhë, me rëndësi është se si do të reagoj në gjyra në kontakt me flokët tuaj. Nëse do një rezultatë të mira dhe jo flokë të gjelë bra po me në gjyrë të së verdhës, para në gjyrosës në shtëpi konsultoni me paru kjeren. Në gjyrosëja në shpejtësi, mësoni që vërtet nuk mund t'i ndani 50 minuta, për të njëroz flokët rflokët të uaj si që duhet. Femrat shpesh e lënë për gjysë më në shtëpi, për në momentin e fundit, gjë që sigurisht, stilë rezultate të dopta. Nëse nuk e një kohë që t'i një flokët si që duhet, atëherë në atë ditë, mos t'i njëroz një fare. I harron një fityrën dhe qafën, të gjitha femrat që i njëroz një flokët e tyre, Me ngjur kafe dhe të zdest me sigurit të pak të ndisa herë janë balafacuar me këtë problem. Gjura ka dalë, por njollat në vesh, qaf dhe balë nuk hiqen me ditë të tëra. Për të shmangur këtë, mos arroni të lyë një lëkurën për gjatë skajeve të flokve me ndonjë krem të jindyrshëm ose me vazelin. Gjithashtu ju mund të lyë një flokët me mënyrë naturalë në shtëpi. Lue një flokët me sherebel dhe rozmarin. Në një enë me ujë, thuaj se 200 ml, që ka vluar më parë. Shtoni 4 lukë gjelle me sherebel të tharë dhe 4 lukë gjelle me rozmarin të njomë. Lëre një të zjej për 5 minutat të tjerë me zjarë të lartë dhe më pas lëre një masën të pushoj për një orë. Pas ta keni filtruar, do të vini re, që masa është trashur dhe duhet të ashtoni në një shishe në form spray. Nëse doni që ngjyra të jetë më e fort, mund të shtoni qaj të zi. Spruconi bojë naturale në të gjithë gjatësin e floku dhe lërni të thahet. Në fund, lani kokën me ujtë të vakët. Për flokët e zdinjë, ose në nuancat të erta, këshillohet të përgatisni një mas me mbetje kafe dhe zbut flokësh. Betit e kafes janë në ndërgjuruestit më të mirë për flokët e erët. Në një enë, shtoni 10 lukë qaj me mbetje kafeje dhe 3 lukë gjelle me zbutës flokësh. Bëni 2-3 në kafe të forta dhe futeni në frigorifer dhe këpjesa e ngrirjes. Bashkojni më pas me zbutësin e flokëve dhe përzdjeni dhe i sa të bëhet e lëngshme. Lueni flokët me të. Tekstojmë që flokët duhet të jenë të thata dhe lërini të veproj për një orë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit